do të prezantohet moti gjatë kësa jave. Do të lidhemi me njëherë me Meteo Alp. Përshëndetje, Hakil Osmani. Ditën mbarë. Përshëndetje. Faleminderit gjithashtu dhe ju. Dita duket se ka nisur me vranësira. Madje edhe dita e djeshme ka patur prezencën e vranësirave. Si do të jetë vijimi kësaj dite dhe si parashikohet kjo javë? Në fakt, dhe orët në vijim beten në mbikëzotërimin e vranësirave të shpeshta të cilat do të sjellin prezencë të rreshjeve këto në zonat veriore, pjesërisht dhe zonat qendrore do të marrin sërish rreshje shiu, pasi dhe në orët e vona të mbrëmjes së ditës së djeshme kemi pat prezencë të rreshjeve. Ndërsa zonat jugore mbeten kryesisht me mot të vranët, por rreshjet do të jenë disi më të pakta. Për sa i përket orëve të vona të natës së ditës së sotme, por duke përfshirë edhe ditën e marrë, do të kemi prezencë më të dukshme të rreshjeve në territorin shqiptar, ku në zonat bregdetare dhe në zonat e ulta do të kemi prezencë të rreshjeve të shiut. Her pas here këto rreshje do të jenë dhe në formën e rrebeshjeve, ndërsa në zonat malore pritet të kemi rishfaqje të flokëve të dëborës. Për sa i përket ditës së mërkurë, sjell një përmirësim të dukshëm të kushteve të motit në territorin shqiptar, duke bërë që të kemi kthjellime dhe kryesisht kalime të pakta të vranësirave më të dukshme, këto do mbeten në zonat malore. Do të vijojnë kjo qëndrueshmëri e motit edhe gjatë ditëve në vijim, duke përfshirë ditën e enjtë, të premte, por po ashtu dhe ditën e shtunë, ndërsa ditën e diel kemi sinjale që të kemi sërish prezencë të vranësirave të cilat të sjellin edhe rreshje në territorin shqiptar. Për sa i përket temperaturave të ajrit, mëngjesi i sotëm ka regjistruar vlera 1-2 gradë Celsius, ndërsa maksimumet nuk pritet të shkojnë më shumë se 16 gradë Celsius në jugperëndim të territorit shqiptar. Dita e martë dhe e mërkura kryesisht sjellin një rënje të ndjeshme të temperaturave të ajrit, duke bërë që vlerat minimale të zbresin edhe në minus 4 apo minus 5 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa maksimumet do të luhaten nga 11 deri në 13 gradë Celsius gjatë këtyre ditëve më pas. Dita e njëjtë dhe në vijim sjell një rritje graduale dhe të lehtë të vlerave termike. Për sa i përket parametrit të erës, duhet theksuar që ditën e martë kryesisht, por po ashtu dhe ditën e mërkurë do të kemi prezencë të saj, ku pritet që të shkojë me shpejtësi edhe 65 km/h, duke sjellë kështu dhe një valëzim të lartë në det. Më problematik, parametri i erës pritet të jetë përgjatë kanalit të Otrantos. Gjatë kësaj jave duhet të friksohemi situatave të pakëndshme si pasojë e rrebeshjeve, veçanërisht ditën e martë, meqense është dhe dita që do të kulmojë. Në fakt, pritet të jenë rreshje në sasira të pak, të her pas herë do të kemi këto rrebeshje, por nuk do të jenë problematike, pasi jemi ende në muajin e dimrit, kështu që këto rreshje janë më se normale për muajin në të cilin e ndodhemi. Në zonat bregdetare duhet patur disi problematik, në qofse do të duhet të levizim, pasi rreshjet e shiut her pas herë do të shoqërohen edhe me mini stuhi afat shkurtra aere, të cilat kalimtarët mund të mos jenë të mbrojtur, pasi çadrat në prezencën e këtyre stuhive afat shkurtra nuk do të jenë shumë komode. Hakil, unë të falenderoj shumë për gjithë informacionin e detajuar. Faleminderit Meteo Alp që jeni pjesë e Vila 24 dhe jepni parashikimin e saktë të motit që ne të jemi të përgatitur në çdo moment. Faleminderit ju.